kristale aty, ëh? Qiri manifestimi kemi bërë gjithmonë, sepse kanalizon manifestimin e bën më të lehtë, domos në hënë të re, ne manifestojmë me qiri të kuq. Shkruajmë, nëse do bëjmë me shkrim manifestimi me qirit me sërlaps të kuq. Unë çdo muaj zgjedh një kristal që ka lidhje me energjinë që ka kaluar dhe me atë që na pret. Për shkakun kaluam gjithë ato retrograde Merkuri, të gjitha planetet lëvizën na pak, soncat çrregullime. Kam përshtypjen se pjesa më e madhe e njerëzve e kanë pas pak të lodhshëm pjesën e gushtit. Po, ishte një periudha madje definitivisht shtatorit, nuk ka qenë as i lehtë. Nuk ka qenë. Jo për të gjithë, po secili ka gjetur veten në disa situata. Kam dëgjuar të shumë individ që nuk e kanë patur fort komode këtë fillim, ndoshta nga që është mbyllur pushimi, nis rutina, ndoshta dhe kjo ndikon. Shumë gjëra, shumë keq kuptime, shumë gjëra që kishe menduar ndryshe dhe kanë ndonë ndryshe. Po, kam shumë se Linda kanë nevojë pak për ndihmë. Nuk po e bëva siç duhet. Jo, të bëj vetë. Është një shprehje tjetër shqiptar që thotë, ku derdhet ka. Po. Do të faqim. Bërishet. Po. Mbaj vetëm pak. Profesor Katerina, po. Se kemi ama kafe me aromë të shkëlqyer dhe mos e derdhim. Në ndje aroma që... A, e ndjeni? Pa. Pa. Pak zemër. Urdhëro. A, shumë faleminderit. Dhe këtu afër ujit. Faleminderit. Faleminderit. Kështu që gjithmonë qiri ka një kristal brenda. Kësaj kam zgjedhur të shfill një rubin zojësit, sepse ndihmon shumë me frekuencat e tij të dalin nga situata, që duket sikur kemi ngecur, gjëra që ankohemi për to, por nuk është se po bëjmë realisht diçka të madhe për të ndryshuar. Pse si është shumë gjallëri dhe pozitivitet, si kristal vetëm që e shef. Kështu që ndërkohë që ti bën atë manifestimin tënd në ditë specifike, të hënës së re, që është një cikël i ri energjisë, mund të manifestosh çdo ditë, pa ditë është kulmi i energjisë për ta bërë. Ke dhe kristalin i cili kanalizon energjinë për ta bërë më të prekshëm. Ta kaloj pak edhe te Alda, e praktikon manifestimin, është diçka që po mësohesh pak më shumë? Dua të jap një detaj shumë të vogël para shumë vitesh. Unë jam prodhimit të Vëklanit, para shumë kohësh. Edhe takimi i parë që kam pasur ishte kënga magjike me zotin Gjebrea. Dhe kam qenë në pallat kongreseve dhe kam thënë vitin tjetër unë do punoj për Arditin, me timen. Kam qenë shumë e vogël atë kohë, edhe as vitin tjetër unë do punoj aty. Pse çka kam më pak që mos punoj aty? Mos ta shikoj nga këtu, po ta shikoj në brendësi. Dhe realisht, fiks mbas një viti të këngës magjike, unë fillova të punoja për këngën magjike. Dhe jo vetëm te kjo, kjo është një shembull për ta bërë ndoshta pak më praktike gjën. Gjithmonë gjën që dua të arrij, gjithmonë e manifestoj më përpara. Dhe më ka rastisur, duke bërë një rezume, kur mori Linda për në thënë që shiko se kemi të temën, jesë, edhe është po jam, sepse unë besoj shumë të kënë energjia universit. Besoj të kajo qëfar ti i thretë universit dhe qëfar universit të mbrapsh. Dhe ajo që ta Fjorza më bëri dhe pak për shtypje se këtë detaj nuk e dija, që koha kur, unë e pas kam thënë këshu pa vedije këtë gjënë që ta nga një vit nga tani unë do jem aty. Edhe me që jemi të kënga magjike, unë vitin tjetër do jem bashkë prezentuese me këtë kënga. Ah, sa mirë. Është burime atëherë. Manifestova. Që tani, do ishte shumë shumë bukur, realisht. I bura dhe afë. Qime, ke dhe qiririn. Desë një shumë nuk e dhja. Qiko se po, bërë, ka me sakte me dokument. Bërë manifestimi. Që realisht në fund të ditës. Realisht është një gjë që ti të farti kërkosh universit, universit të sjellë. Unë për vete e besoj shumë. Po të shikosh, janë njësa familje që të thotë, I'm struggling. Katerina e shprehi në një parë mënyrë. Po nuk e di edhe saj. Po ti e shprej kështu, apo dëshën të ambash jo, për kam vete. Se thua... Unë e kam e vete, në gjithë mënë gjënë. Ikën magjia. Qoftë për fakultetin që dëmë dilte, për studimet, sepse gjithë po thonin, jo ekonomiku, jo kjo me vete, thema mua, të më dali gazetaria, dhe isha e bindur. Pra ti e thua dhe të tjeret, nuk ke frikë se shikon. Atë e kam, thjesht me veten i programoj gjërat. Dhe kur ka qenë shtazania e vajzës, në qoftë se gjithë më thonin, "Oh, sa shtazania e mbar dhe ke shumë me vete, vazhdoni, vazhdoni, unë kam gotë." Sencen, jo se po ndërhyke punët që janë të dikujt shumë më larg se sa ne. Po isha ajo ndjesia e brendshme ndoshta se manifestimi që unë doja një vajzë. Qoftë edhe ke përditshmëria, nëse ti do të arrish diku, me veten e manifeston shumë mirë dhe shumë bukur gjën mendoj unë. Po duhet të jesh i thellët. Po, duhet të jesh në atë që cin tënde, të mendosh qartë për gjërat që ti do të bësh. Dhe të arrish synimin, jo, gjërat që janë të mundura. Sa që ti bën, ëh? Duke u kthyer prapë te kjo e përditshme, me mikeshën time ishim kështu. Do bëjmë një trip, do bëjmë një ushtim, do bëjmë një ushtim, do bëjmë një ushtim, do bëjmë një ushtim, tashun do bëjmë një ushtim në Paris. Se kemi vajtur të dyja. Dhe do t'i që gjërat lidhen, koincidojnë me veten kjo gjithmonë. Dhe kur u bë fakti kryer, i them atij, e morë vesh tash, do ikim Paris. Do të thënë, gjërat manifestohen me veten, mendoj unë. Është shumë
është një lidhje, një bond që ti ke me të brendshmen tënde, me energjinë që universit ty të jep, për ta transmetuar pastaj në më të mirën tënde. Unë kështu e konceptoj, që do të thotë, çfarë do lloj gjëje që ti ke të nevojshme në jetën tënde, siç tha dhe Fjorza, që ka një lloj mase, po që lidhet me kërkosh, u çova sot të them, unë bashkë Leonardo DiCaprio do bëhem bilioner ose ku dëgjon të takoj Leonardo DiCaprio nesër. Janë disa gjëra që ti mund të ndodh, nuk është mund të ndodhë absolutisht. Absolutisht, po them, këto nuk janë gjëra që ti manifeston për... Ne fillojmë me ndrojmë, edhe në qëllë se japim energji pozitive, gjithmonë do t'japësh energji pozitive, që t'marësh nga universi vetëm energji pozitive. Personalisht nuk do hardoja i shumë energji pozitive për takuar Leonardo DiCaprio, me që... Rije, mora si shumë, ka gjëra të tjera për të hardoja energji pozitive.